emisionit Jeta pa filtër, ka kërkuar të shohë për teja saj që ofron një lente naive aparati. Një vajzë e shpallur Miss Albania, 95, Hygerta Sako. Sa e paqë të është vërtet jeta e vajzave të bukura? Çfarë ndryshon kur ato bëhen nëna? Pakti më i vështirë që mund të bënte? E ndjekim në një mëngjes që e çon largë në kujtime. Hygerta, çfarë është një përshëndetje për ty? Një përshëndetje për mua është një mënyrë për të dhuruar një buzëqeshje, është një mënyrë për të dhuruar energji pozitive, për ndoshta edhe për njerëz të panjohur, të thuash mirëmëngjes, mirëmbrëma ose përshëndetje, për mua është një dhuratë shumë e bukur që mund t'ja bëjmë gjithkujt. Si përshëndet në vendin e punës? Mirëmëngjes ose mirëdita ose ç'kemi? Kur ne mund të themi se diçka është bërë fiks sipas shijeve të tua? Unë jam diçka midis tradicionales dhe modernes. Do të thënë nuk jam ekstremisht moderne, por as ekstremisht klasike. Do të thënë gjithmonë më pëlqejnë gjërat e ndërthurura. Detajet që ke më për zemër? Ngjyra e kuqe. Nëse ka diçka të kuqe në pamjen time, do ndjesha gjithmonë mirë. Çfarë ndjesie të jep ngjyra e kuqe? Nuk e di, më jep energji. Ndoshta më të njerëz të ndryshëm marrin energji nga gjëra të ndryshme, mua e kuqja nuk e di pse më bën ta ndjej këtë energjinë pozitive, edhe të ndjehem më mirë. Na trego për një moment që nuk të ka pëlqyer vetja jote. Mua zakonisht nuk më pëlqen vetja asnjëherë. Domethënë gjithmonë gjej le të themi defekte ose gabime që duhen korrigjuar, kështu që edhe ky moment jet një i tillë. Çfarë nuk pëlqen aktualisht? Aktualisht nuk më pëlqen performanca ime e ditës së sotme, do doja gjithmonë të isha më mirë. Çfarë mendon se nuk do ndryshosh asnjëherë në raportin që ti ke me familjarët e tu? Përpos dashurisë pakufishme që nuk ndryshon kurrë, nuk do më pëlqen të ndryshoja që unë jam gjithmonë personi që ul hundën i pari në momente debatesh ose sherrësh në tonëse që ndodhin shpesh, unë jam gjithmonë ajo që e kaloj, do të thënë që le të themi flasë para ose në kuptimin tregojmë pak më tolerante. Dhe përgjithsi kam krijuar një lloj ekuilibri me këtë lloj forme dhe këtë nuk do doja ta ndryshoja. Na thuaj, ku mendon se të ngjan ty vajza dhe ku babai të saj? Unë gjithmonë i them si nuk i ke lënë gjë të tati, sepse realisht Ana është kopje jate. Domethënë edhe në fizionomi, okay, ka dhe tipare të mia, ndoshta gojën ose hundën, por në karakter, në tip, domethënë unë jam e çuditur se si ndikon gjenetika. Domethënë ajo mund të thuhet totalisht që është një kopje e tijatit. Domethënë nga unë është ndoshta ka marr pak këtë të qenit shumë e dashur, shumë pozitive, por në shumicën e gjërave është kopje jati. Çfarë ka të përbashkët me karakterin e të atit? Të gjitha. Është që nga mënyra se si flet, që nga mënyra se si ha, që nga mënyra se si flet, se si i trajton njerëzit, është shumë, domethënë ka vullnet të jashtëzakonshëm, që është realisht një cilësi, domethënë që e ka marr nga jati, sepse unë nuk kam vullnet. Do të thënë, qoftë se është momenti për shumë, për të zgjuar, duke marrë që tek mëngjesi, që duhet zgjuar për shkollë. Në momentin që i thua vajti ora dhe duhet zgjuar, në moment hap syt, çohet dhe bëhet gati. Gjë që ose pe kur për shumë. Është vërtet shumë e vështirë të më zgjosh nga gjumi. Sa i pranishëm është ish partneri jot? Është gjithë kohës i pranishëm. Do të thënë ne kemi një raport vërtet shumë të mirë me njëri tjetrin dhe në raport me vajzën. Kështu që ai është gjatë gjithë kohës i pranishëm në jetën e Anës dhe unë jam vërtet shumë e lumtur për këtë. Zgjimi më romantik që ke patur ndonjëherë në jetën tënde? Siç ta përmenda dhe pak më parë, vetëm zgjimi im nuk mund të jetë romantik në çfarëdo lloj forme, sepse unë kur zgjohem e kam një moment shumë të vështirë të ditës dhe nuk zgjohem asnjëherë në përgjithësinë humor. Kështu që nuk ka patur në një zim romantik, sepse edhe si kur dikush tjetë përpjekur, të bëjë diçka romantike, unë do e kemë prishur. Sa kavalier janë meshkujt me vajza që janë vlerësuar si Miss Albania? Shumë kavalier, sepse duket si kur ajo kurora, do më dhenë,
bën si të mirë qën, faktin që duhet jesh e bukur, me klas, e gjithë tjera. Më dhe në duket si kur ajo kurora shton një lloj vlerësimi më shumë. Kështu që deri më tani të paktën, me çfarë kam parë, tregojnë vërtet shumë kavalier. Tekat më të ëmbla që ke? Tekat e mia, profili i bukur. siç ndodhi edhe sot. Unë i gjaj mamit dhe në përgjithësi jam gjithmonë tekanjoze dhe koket në mënyrën e të sjellurit. Kështu që gjithë dita ime është e mbushur me gjëra të tilla edhe me teka të ëmbla, le të themi. Si ndihesh kur puna të merr kohën e familjes? Sigurisht që keq, sepse koha e kaluar në familje për mua është shumë e rëndësishme edhe jam përpjekur që të krijoj një lloj ekuilibri përsa i përket karrierës dhe kohës së kaluar në familje. Kështu që s'ka se si të ndjehem mirë nëse jam akoma në krye të detyrës edhe nuk jam aty ku duhet të jem pranë familjes. Cila është pjesa më pak dramatike në një divorc? Unë kam një raport shumë të mirë me ish bashortin tim dhe gjithmonë jemi përpjekur që vajza mos ta ndjej këtë të jetuarit për shkak të vetëm me mua dhe ka patur shumë raste kur kemi ngrënë darka, kur kemi ngrënë dreka, kur kemi dalë për shëtitje, kur kemi bërë fundjava. Dhe gjëja më argëtuese është kur për shumë njerëzit më na shikonin edhe bënin këtë, ishin të dyzuar, po këta janë darë, apo janë akoma bashkë. Sa të është dashur që të nisësh një jetë të re? Unë jam optimiste e pandrejshme dhe kam përshtypjen kështu do të vdesë. Kështu që në momentin e parë, le të themi, unë shoh përpara, shoh me optimizëm jetën, kështu që nuk e kam problem të rifitoj besimin se diçka më e mirë po vjen. Kështu që nuk kam patur asnjëherë probleme të këtij lloji. 0 minuta? Do të thotë 0 minuta jo, sepse nuk mund të jem kaq, po themi drastike, por të paktën 0 minuta të le të themi depresioni ose të ndjerit vërtet jashtëzakonisht keq, ose të mos dalin nga shtëpia, të qara, të gjëra të këtij lloji zero. Sa lekë të duhen tani dhe çfarë do doje të bëje me to? Pafund më duhen edhe pafund gjëra të doja të blija. Gjë që ke emergjente. Emergjente. Nuk është se kam ndonjë gjë emergjente, po një vilë në Bregdet për shembull, s'do më vinte keq. Vendi dhe toka që të rezonon në energji pozitive. Mua më quajnë tursake, sepse unë një pjesë shumë të mirë të jetës e kam kaluar në Durrës, por unë me origjinë jam nga Vlora. Babi im është nga Skela e Vlorës dhe ka një vend aty në Vlorë që është sapo kalon Kalan, që është një natyrë, deti aty është i mrekullueshëm, ujë kristal. Domethënë është një mrekulli, sheh Karaburunin edhe Sazanin përballë dhe unë gjithmonë kur jam atje, si qoftë verë, qoftë dimër, qoftë po themi mëngjes apo mbrëmje, domethënë unë sikur rimar energji, sikur ndjehem e rigjeneruar, e rifreskuar për të vazhduar. Kështu që është një pikë që unë gjithmonë e vizitoj me shumë dëshirë dhe marr energji shumë pozitive. Çfarë do i bëje në 3 minuta një personi që të ka bërë të ndihesh keq? Unë jam një njeri që nuk bëj dot njeri të ndihet keq. Edhe nëse e bëj pa dashje, përpiqe me njëherë të kërkoj falje. Kështu që edhe pse dikush mund të më ketë bërë që të ndihem keq, ndoshta në 3 minuta unë do të përpiqesha që thjesht të bisedoja, dhe për ta bërë të kuptoj që nuk duhet ta bënte, por kurse si për të bërë një lloj hakmarrje ose për të bërë të njëjtën gjë me të. Përveç vajzës, për cilën çështje do bëje një pakt shumë të vështirë në jetë? Vetëm nëse do të ishte në lloj shëndeti i familjarëve të mi ose njerëzve që unë dua shumë. Nëse do të ishte shëndeti i tyre në lloj, edhe mund pranoja të bëja pakte që do të ishte të vështira. Nuk e di, ndoshta dhe ekstrem, për çështje shëndeti edhe ekstrem do të pranoja. Si janë nënat që rrisin vetëm fëmijët e tyre? Unë kam përshtypjen që janë, në anglisht është overprotective, do të thënë janë ekstremisht, do të thënë si ato luaneshat që e mbrojnë në ekstrem fëmijën e tyre.
sepse është jam vetë kushtet e jetës, nga njëherë duhet të bëhesh vetë nën, vetë baba, dhe sidomos kur janë dhe momente delikate të jetës e fëmijës, më kam përshtypjen që duhet të kesh një fuqi deri të mbi natyrshme për të mbrojtur fëmijën tënë. Kur thua vetë nën, vetë baba, si e ke zëvendësuar ti rolin e babait? Fatmirësisht, unë nuk i kam pasur probleme të tilla, sepse vajza ime ka pasur si figurën e nënës, si figurën e babait, gjithmonë të pranishme, madje dhe gjyshërit, do me thënë në aspektin e dashurisë familjare, apo të, le themi, ngrohtësisë familjare, asaj nuk i ka munguar asnjëherë. Kështu që unë nuk kam qenë asnjëherë në një pozitë të këtij lloji që të duhet ndoshta të bëja dhe nënën dhe babain. Sigurisht që nëna është më afër fëmijës, dhe ndoshta duhet jetë, le themi, të futet më thellë në botën e fëmijës, por gjithsesi nuk kam patur, po themi, raste ekstreme ku duhet bëja të dyja rolet, fatmirësisht. Ndëshkimi më i duhur që ke dashur ti t'i japësh ndonjëherë vetes tënde? Ndëshkimi, ta mbyll veten brenda në shtëpi, sepse mua po më mbyll dhe brenda, nuk jam mirë. Sepse realisht jam njëri që dua të dalë, dua të shijoj jetën, dhe mua po të më mbyllësh brenda katër mureve, dhe realisht dal nga vetja. Kështu që nëse do të kisha një dënim që duhet i bëja vetes, do t'i bëja pikërisht këtë gjë. Nëse humb, si e rigjen veten? Unë nuk humb. Ta thash, do më thënë që jam optimiste e pandrejshme. Do më thënë që e vogël kam pasur një mënyrë të funksionuari që në edhe sikur 100% të duket e zezë situata, unë kapem pas një 0.0001% gri dhe pikërisht atje kapem për të ecur përpara. Kështu që mua nuk më ndodh që të humb veten. Mund të jem në situata të vështira, mund të jem në një gjendje të vështirë shpirtërore, por kurrë nuk e humbas besimin se dita tjetër do të jetë më e mirë. Si e merr veten më të mirë? Të marrë vetën me të mirë duke për shopping. Hygerta, çfarë mendon për vajza që paguhen më shumë se ty, kjo për shkak të pamjes së tyre? Duke dëgjuar vetëm pjesën e parë të pyetjes, pikërisht në këtë mënyrë do ta ndaja. Për vajza që paguhen më shumë për shkak të zotësisë së tyre, unë sigurisht që i komplimentoj. Kurse për këtë pjesën e dytë, sigurisht që nuk ua kam zilin. Vetëm kaq mund të them. Si negocion për një pagë më të madhe? Në televizionin ku unë jam nuk negociohet për paga. Por, her pas here në arritet rroga dhe unë jam shumë e lumtur për këtë. Si është rivaliteti mes vajzash të bukura? Rivaliteti, nuk e kam parë në njerë këtë rivalitetin, të pak të nga ana ime, nuk është se... Dhe unë knaqëm kur shok një vajzë të bukur, kur është edhe e zonja akoma më mirë. Kështu që nëse të tjera pastaj ndjen rivalitet, është problemi tyre, jo imi. Diçka që ti e quan një kapitull të mbyllur në jetën tënde? Nëse do ta lidhja me profesionin, ndoshta të bërit një emision mëngjesi. Nuk do ta bëj më. Sepse e kam bërë për 4 vjet me radhë dhe me thënë të drejtë ka qenë një vuajtje shumë e madhe, sepse e kam shumë problem të zgjohem herët në mëngjes. Kështu që besoj se një gjë të tillë nuk do ta bëj më. Po në aspektin personal. Ndoshta që një dikush, nuk po e përcaktoj mashkull apo dikush tjetër, të përcaktoj se çfarë duhet të bëj unë në jetë. Si të bën të ndihesh kjo? Keq. Gjithmonë, por fatmirësisht me eksperiencën që kam marrë dhe me moshën që jam tani, kjo gjë nuk të ndodhë më kur. Çfarë gjyra është të kanë imponuar që të bësh? Do shta edhe të lë profesionin tim që është jashtë çdo mundësie, sepse unë jetoj jetën me pasion dhe një nga pasionet e mija më të mëdha është pikërisht profesionin që bëj. Si e ke përjetuar Anais të rritet në sytë e tu? Është gjë më e bukur që më ka ndodhur në jetë dhe kam shijuar çdo moment të çdo etape të jetës së saj. Madje tani që ajo ka arritur në një moshë që quhet adoleshente, gati 14 vjeç,
Më duket sikur janë, edhe sikur nuk i kam përjetuar unë gjithë, le themi ato gjërat e bukura të moshave të ndryshme, sepse tani e shoh të rritur, e shoh që të kthehen përgjigje që nganjëherë të lënë edhe pagoj, por gjithsesi kam shijuar çdo sekond të jetës së saj dhe e them me plot gojen që gjë më të bukur se sa mëmësia nuk besoj se do provoj ndonjëherë. Si ishte momenti kur more në krah Anais? Fjalia e parë që kam thënë, a është mirë? Sepse realisht, makthet e mia më të mëdha gjatë shtatzanis ishin sikur e humbja. Dhe si duket ajo u reflektua edhe në momentin e parë. Sigurisht që ndjesi më të bukur se sa ajo nuk kam, adi mbaj mend kur ishim në dhomë dhe ma sollën në atë krevatin e vogël, të veshur me ato rroba që kisha bërë gati, edhe e shikoja se ishim të dyja të shtrirë, dhe shikoja, më thënë që sikur nuk bëja dot lidhjen e fëmijës që unë i flisja kur e kisha në bark dhe fëmijës konkrete që tashmë ishte reale. Do të mundohesha, domethënë që të bëja këtë si thua, njehësimin e gjithë fantazisë time se si do të ishte vajza me atë që unë përshikoja konkretisht, dhe është një moment që unë nuk e harroj kur, është e çuditshme. Më dhënë e përjetoj edhe sot e kësaj dite po njësoj. Hapat edhe fjalët e para? Ta janë, nuk e di çfarë momentesh janë realisht që fatmirësisht në këto kohë që jetojmë i kemi gjitha dokumentuara, edhe unë kam gjithmonë shumë dëshirë që t'i rikthehem, t'i rikthehem atyre momente, sepse Ana ka qenë edhe një fëmijë shumë çapkën. Realisht shumë çapkëne edhe realisht i shijoj pa fund edhe njëherë duke i parë ato momente. Po tani që ajo është një zonjush? Tani që është një zonjush, është bërë një zonjush aq e vështirë, sa shumë e vështirë t'i japësh edhe këshilla, pavarësisht se është, jam njeriu që ka besim më shumë në jetën e saj. Megjithatë, adoleshenca ka ato letemi momentet e veta që tashmë i duket vetë e rritur, që i pëlqen dhe mendja vet nga pak, kështu që kemi edhe debate. Megjithatë, unë jam e lumtur që çdo moment i jetës së saj, edhe ky moment që po përjeton, është realisht një fëmijë shumë i mbarë dhe që mua më jep shumë kënaqësi. Çast dobësi e joti si nën? Ndoshta në një pëllëmbë vogël. Ndoshta. Ndoshta vetëm kjo, domethënë, sepse mbaj mend në një moment realisht po bëhej shumë kokfort, nuk po dëgjonte dhe edhe momenti im nuk ishte aq i mirë, por që realisht, domethënë, pasi e bëra, domethënë u pendova pafund edhe imagjino nuk e harroj akoma. Sepse un jam njeriu që nuk e shoh edukimin tek pëllëmba ose tek dhuna, madje jo dhuna fizike, jo, po as tek dhuna verbale apo psikologjike. Pra ideja e presionit e, më thonë gjithmonë jam me këtë idenë që me fëmijën duhet të flasësh, duhet t'ja shpjegosh gjëra që ti kuptoj deri në fund, pra të kuptoj edhe vetë se cila është e drejta. Si mendon se do të vi momenti kur do të filloj të tregoj për ndonjë djalë që i pëlqen? Ka filluar që tani, nuk është se. Është 14 vjeç. Dëgjoj, është më se normale, është proces i rritjes, domethënë sigurisht në një moshë adoleshence tani po fillojnë që kur janë të vegjël fare. Do të imagjinoj në një moshë adoleshence që sigurisht do të kesh edhe preferencat e tua. Dhe sigurisht jam një nën shumë e kuptueshme, por që përpiqem të rri pranë. Pra, në kuptimin që ajo të gjejë një shoqë shumë të mirë tek unë për të folur të gjitha gjërat. Dhe mua më duket një proces shumë normal që në një mosh të tillë, ajo edhe të filloj të ketë preferencat e saj. Sigurisht që do të jem atë idenë që askush do të jetë aq i mirë për të, siç e ka gjithë nëna edhe baballarët, por sigurisht që do të jem një nën shumë e kuptueshme në këtë aspekt. Çfarë të ka mbetur në kujtesë nga adoleshenca jote? Fatkesisht ndoshta një moment që mua më ka mbetur, le të themi akoma edhe sot e kësaj dite që e kujtoj, si akoma shumë reale, ka qenë momenti kur unë kam filluar gjimnazin. Dhe ka qenë një moment shumë i vështirë në jetën shqiptare, sepse filluan ato makinat e para, filluan ato motorët e parë dhe kishe shumë rëmbime vajzash dhe adoleshentesh.
Dhe ne duhet të bënim në një periud shumë të vështirë, një, po themi, një rrugë X të gjatë në këmbë për të shkuar në gjimnaz. Dhe nuk e harroj momentet kur ecnim së bashku me shoqet e pallatit apo të lagjit për të shkuar në shkollë, ndjenim zhurmën e një makine që mund të kalonte dhe zemra na rrihte për çfarë po kalon, më thën mund të ndodh diçka e tillë apo jo. Kjo më kalon vërtet shumë gjurmë, sepse ishte diçka e përditshme, do më thënë një frikë e përditshme, po që fatmirësisht nuk ndodhi kur gjë, as mua dhe as shoqeve të mia. Raporti jot i atëhershëm me prindrit? Unë kam pasur diçka, do më thënë me prindrit që nuk më kanë, le të themi, mohuar asnjëherë këto dëshirat e moshës për të veshur, për të veshur edhe diçka më të shkurtër, apo për të filluar për të bërë nga pak tualet, ose kam pas shumë qef vathët e mëdha, një periudhë kohë. Sot nuk e kuptoj, por atëherë po e kam pasur. Por ishin shumë konservator në daljet e mia. Në kuptimin që edhe kur shkoja në ndonjë ditëlindje, kisha një orar të caktuar, më çonte në përgjithësi vllai ose motra dhe vinte më merrte sërish. Por e justifikoj sepse ka qenë një periudhë shumë e vështirë. Do të thënë unë gjimnazin atë lishencën kam kaluar nga viti 91 deri në 95. Do të thënë imagjinoje se çfarë periudhe ka qenë, kështu që i kuptoj më së miri, por gjithmonë kemi qenë një familje do të thënë shumë e hapur, do të thënë nuk kemi pasur probleme fanatizmi në gjëra të tilla. Dhe unë kam kaluar një adoleshencë vërtet shumë të qetë dhe të bukur. Çfarë mendon se cënon më tepër jetën e një vajze të shpallur mis? Përveç se mund të përdoret në për të sulmuar, domethënë aspekti tjetër nuk shoh. E shoh që her pas here fakti të qenit mis përdoret si në konotacion negativ, pra për të ofenduar dhe jo për të komplimentuar. Duke pasur këtë iden fikse në kokë, që do të thotë që një ide vërtet budallaqe, që misi është thjesht një vajzë e bukur, por pa tru. Dhe në fakt nuk e kuptojnë që një vajzë mund të marrë pjesë në një konkurs bukurie për ta pasur si një trampolin apo si një urë për të realizuar ëndrën e saj, siç më ka ndodhur dhe mua personalisht. Unë tek Miss Albania nuk mora pjesë për të treguar hiret e mia, edhe për të treguar se sa e bukur jam. Unë synoja televizionin dhe e parë si një trampolin shumë të mirë që unë të bia në sy, atë të fitoja një çmim, atë kisha mundësi që të prekja në një farë mënyrë të hyja nga dritari apo nga një derë gjysëm e hapur në televizion që ishte ëndra ime. Kështu që do të thoja të gjitha tyre që nëse mis e personifikojnë me një vajzë budallaqe, e kanë shumë gabim.